Mbra, mbylla, turin në të gjitha bashkitë e jugut dhe mund të them se ai ishte turi më i suksesshëm që unë kam patur ndonjëherë në jugun e vendit. Qytetarët në qytetet Tepelen, Memaliaj, Këlcyr, Përmet, Saran, Konispol, Delvin, Libohov, Dervichan, Dropull, me një padurim, me një kthjellësi dhe vendosmëri, po presim 14 majin për të firmosur ndryshimin, për të firmosur shpëtimin e bashkive të tyre dhe të Shqipërisë nga kthetrat e zeza të mafjes qeveritare dhe subqeveritare, nënqeveritare. Kudo që shkova, gjeta qytetar të revoltuar, gjeta qytetar të cilët nuk përmbanin ndjenjat, gjerë në urrejtje ndaj qeveris dhe shtetit të mafjes. Kudo që shkova, gjeta reagimet fuqishme ndaj plaçkitjes së pasurive publike të banorëve të këtyre bashkive. Një kontrast i madh ekzistonte dhe kishte elektrizuar klimën elektorale, kontrasti midis kandidatëve të primareve të votës lirë dhe dinjitetit dhe kandidatët e mafjes, e bodrumëve të Edi Ramës, për të cilët në mënyrë absolute asnjë socialist i vetëm, asnjë qytetar i pa parti nuk ishte pyetur. Skandalet e kandidatëve të emëruar nga Edi Rama, aferat e tyre të zeza, nxinin në Tepelen, Memaliaj, Përmet, Saran, Delvin, Konispol, Dervichan, Libohov. Misioni i ri i tyre ishte e qartë, plaçkitja e pasurive publike. Në Sarand, mafja e Durrësit, e cila po humbet Durrësin, fal fitores së Iglicarës, është vërsulur të pushtoj Sarandën me të deleguarin personal të famëziut Alket Hyseni. I cili ka marrë për sipër, a mund t'imaginoni ju, ka marrë për sipër të zhvarros
të vdekurit në Sarand për të ndërtuar pallate qeveritare. Zhvarrosja e të vdekurve, mision kryesor i mafiozit të Alket Hysenit, i cili ka përball Ardit Cikulin, një qytetar shembullor, serioz, të përkushtuar, ndaj të cilit nuk rëndon as edhe një afer për kundrazi, virtuti, përkushtimi, aftësia. Ardit Cikuli kishte fituar zemrën dhe mendjen e qytetarëve të Sarandës, të cilët përfaqësues në Alket Hysenit dhe të mafjes Durrësit nuk e kishin dëgjuar kur, nuk e kishin parë kur. Ai shkonte si një hije natën Durrës. I tillë ishte përfaqësues i Konispolit, detyrë kryesore të mbronte pronat e grabitura si pas kryetarit të ardhshëm bashkisë Konispolit nga ministra me emrat të tjerë akuzohi direkt ministri i familjes dhe aty ku është ministri i familjes është dhe vetë Edi Rama për dhjetra hektar të marrë me emër tjetër do t'i blokohen, u zotua solemnisht kryetari i arshëm i bashkisë Konispolit, zoti Fatmir Shero, sa ajo nuk mund të ndohë, sa ajo do anullohet. Në Delvin, kush ishte në Delvin, thoni ju? Ilir Mehmeti, kandidati i fitores, kandidati i bashk fitojmë, një qytetar i shkëlqyr, një qytetar i përkushtuar, një njeri që ka dëshmuar të gjithë talentin në qeverisjen vendore të Delvins, karshi i tij, njeriu që e kishte të vlanë, të denuar për ngarkesat mëdha kokaine në Itali, kushuriri i famziut Ardi Veliu, unë ja u thash dhe në Delvin, a i vërtet është i denuar për kokainë, po dosit Ardi Veliu të janë 10 herë më kriminale dhe më të rënda. Jugun pra kanë vendosur darën e mafjes të ashtërngojnë dhe më shumë në jug. Por Delvina do të thotë fjalën e saj, e gjeta më të zjartë se kur, më të vendosur se kur, për të dhanë atë që meritojnë. Në Tepelen, Tërmeti, edhe njërë thënë që po t'ja përkthesh emrin në gjuhë Shqipe do thotë të merë. Tërmeti i cili për disa vepra vendin e ka në qeli.
kryetari në ikje i bashkisë, më falni, për balë tërmetit, një nga inxhinierët më të shquar të Tepelens i ardhur nga Kanadaja, për të derë të gjithë aftësitë e tij, dashurinë dhe përkushtimin për Tepelenën. Në Tepelen dhe kudo në jug, koha ka ndaluar. Investimet se mund të duken se zero kanë përfunduar rrugën e cila ka pas trasen nga Memalia në Tepelen e ka patur të hapur plotësisht dhe ja u shitën Tepelens si bypass i Tepelens. Që bypass e është rruga, rruga që ka ekzistuar. Një neveri, ujësielësi, aty ku e kam lanë, ujësielësi nga burimi sjell ujë 24 orë për Tepelenën, po Tepelena si janë pa ujë se s'është bërë asnjë investim në rjetën e brendshëm. Jugu po shkretoj me shpejtësit madhe. Memaliaj, duhet mirë, qytetari duhet mirë të leje të polici për të hytë kryetari, ish kryetari, se s'është ma kryetaraj, i cili nuk me ndonë të gjithë tjetër vetëm si ndarën të paratet e ndrave. Karshi ti, e thash dhe njëherë, një kandidat i Adhleut, i njëri me meritat jashtëzakonshme, i ka shërbyer vendit me dignitet të madh në Afganistan, në zonat më të rrezikshme. Njëri popullor, me aftësi të mëdha, në kulturë, kandidati i Ymer Bazës, se thash dhe njëherë, mafja qeveritare dhe subqeveritare din vetëm të vjedhë, shkoni dhe shikoni tuba të ujësielësit. 3 milion euro taksat shqiptarve. Ato çahen njëri pas tjetrit se janë tuba të vjetruara, të përdora dekada. Edhe ai me mision, po cila është misioni? Fshatarve të Meshgoranit të marrin ujë dhe të ndërtohet aty një fabrik ujë për Ymer Bazën. Dhe unë i them këtu Edi Rams, Ymer Bazën le të lëpijet ty nga mëngjes gjerndak, le të thur lavë dhe vjersha poezit që të doj, po ujën e Meshgoranit nuk do të marrë kurë. Se më thanë që kanë filluar të shpërndajnë dhe rryshfete, po çfarë do thotë ajo ti marrish ujin Meshgoranit? Do thotë Meshgoranit të largohet çdo banor nga i fshat. Do thotë të krijosh kushtet kalkuluara për shpopullim, për të pasuruar Ymerin. Ymerit shpërbleja në mënyra të tjera, po ujin mos e prek, ujin e Meshgoranit, se është krim. Arjan Kasaj është kandidati që do mbrojë interesat e çdo banori të Kulçyrës. Edmond Komino
Një kandidat i shkëlqyer për përmetin. Një demokrat që ka shkri të gjitha aftësitë e tij për qytetin. Gjatë qeverisë së Partisë Demokratike përmeti ndryshoi më shumë se në të gjithë kohrat tjera. Thash dhe njëherë, edhe kandidati i përmetit, në funksion të interesave të mafjes subqeveritare, dhe subqeveritare quhet mafja që është direkt, vjen fill mas qeverisë dhe interesave të saj. Kam bindje se Edmond Comino do të mbrojë interesat e qytetarëve të përmetit. Në Dervishan, një biznesmen i shkëlqyr, një bir vërtet i shquar i minoritetit grek me investime serioze në Athinë, është rikthyer dhe ka fituar në primare dhe tani garon për kryetar bashkia i Dervishanit. Njëri me kredenciale të larta, i respektuar nga i gjithë spektri politik përveç rilinjes, se çfarë konstatova në jug? Në jug konstatova se socialistët urrenin masivisht rilindjen si një sekt hajnie. Edhe Zoti Maneka, njëri me projekte serioze për bashkin e Dropullit dhe Pogonit, konstatova se Edi Rama kishte filluar terrorin, angazhua policin, policin bashkjake, për të terrorizuar qytetarët. Por, nga ana tjetër, e sigurt është se kandidatët e primareve do t'jenë kandidat të fitoreve. Libohova, ju e pat vetë, një pritje zjartë, një revolte thellë, se çfarë kishte bërë Edi Rama me Ndrikull Sherrin. Kishin heq kandidatin e tyre dhe kishin vu kushërinë e partë kandidatit të primareve. Konstatova se në Libohov deputetes Kumbaro nuk i thiste kush më Kumbaro. Asa i thistin thjesht Mirela Sherri, sepse kishte bërë me të vetim qëllim që të futë sherrë në familje. Natyrisht e dështuar. E dështuar ajo për të futë sherrë në familje. E dështuar për pjekja për të grabit Libohoven në përmjet sherrit familjar. Fatkeqësi se kjo deputete i del emri në shumë afera, jo vetëm në ministri me tendrat të cilat përbëjnë se cili vepra trana penale për vjedhjet, po mos harroni se Elira Kokona,
sekretari i përgjithshëm i saj për vite tëra, mbronte si avokate paditësit e shtetit dhe ndante parat në atë kohë me Mirela Sherrin dhe pastaj me Edi Ramën dhe Angela Gaçin. Pra, Adil Xhelili, kandidati ynë, kishte një simpati të madhe në banorët e Libohovës. Kishte një projekt të vërtet për ndryshimin e Libohovës. Nga ana tjetër, jugun e gjeta në një gjendje të cilën nuk e ka katandisur asnjë pushtus. Zhdukur institucionet, nga qendra administrative institucionale, kanë përfunduar në qendra të zhveshura nga institucionet. Për një dhimbje veshi, duhet të shkoje nga Gjirokastra në Sarandë. Nuk kishte autoteatër Gjirokastra. Për një apendicit, erdhi tjetri nga Gjirokastra në Tiranë për të operuar. Shkatrua infrastruktura institucioneve, universitete, po thuj pa student. Pra, një situatë dramatike, por një vendosmëri e madhe për një kthesë historike. Për një kthesë historike. Një vetdije e plot se Edi Rama përbën një rrezik. Regjimi i tij është shkatrimtar për Shqipërinë dhe Jugun. Por kudo konstatova se atë në fakt e konsideronin gjithashtu të përfunduar me aferën me Gonigal dhe banorët kudo ishin të sigurt se shumë shpejt e pret fati i me Gonigalit dhe nuk kishin ndormend të besonin mashtrimet e tij. Faleminderit shumë.